Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, thuaj se afro 5 vite pas përfundimit, pra ndërtimit, xhamia e namazgjas në kryeqytet, siç na e përcollëm edhe në transmetim të drejtë për drejtë, është inauguruar dhe ka hapur dyert për besimtarët musliman. Por siç pritej dhe në fakt ka rënë në sy në këtë ceremoni mungesa e drejtuesve të komunitetit musliman shqiptar. Për shkak të paknajsive të mëparshme në raport me presidentin turk të këtij apo edhe të komunitetit nga ana tjetër, ne do të diskutojmë, kam kënaqësinë të kem në studio në kryetarin e komunitetit musliman, zotin Tauland Bica. Mirëseerdhët në Breaking. Faleminderit për ftesë. Do ta nis me çështjen e ftesës. Ishit ftuar, pra ju nuk ishit pjesë as kryetari i komunitetit jo në aktivitetin më të rëndësishëm ndoshta që ka pasur ndonjëherë në Shqipëri sa i përket inaugurimit të një objekti kulti. Është më e madhja jo vetëm në Shqipëri, por edhe në gjithë Ballkanin. Kishit ftesë? Atëherë, si çdo besimtar musliman tjetër shqiptar i këtij vendi, të gjithë kemi qenë të gëzuar këtë ditë, sepse më në fund të erdhi momenti për inaugurimin e kësaj xhamie, e cila pritej me mall dhe për të gëzuar gjithë besimtarët. Por, normalisht, kjo ishte një finalizim dhe një kurorzim me inaugurimin e ditës së sotme dhe një inaugurim duke marrë parasysh që do të ishin pjesë edhe përfaqësuesit zyrtar të dy shteteve, siç është Turqia në këtë rast, e cila ka qenë donatori i kësaj xhamie dhe njëkohësisht kryeministri i Republikës Shqipërisë. Ne si komunitet musliman, si institucion fetar, nuk është se kemi kontakte me të drejtë për drejta me presidencat apo me përfaqësuesit zyrtar të shteteve të ndryshme. Kontakti jonë është me institucionet homologe fetare dhe në rastin konkret ky ishte një organizim i përbashkët midis shtetit shqiptar dhe të ati turk, duke qenë se ishin prezente dhe përfaqësuesit të këtyre dy shteteve. Dhe në rastin konkret, ftesa për me qenë prezent komuniteti musliman, aty është e natyrshme që të vinte nga shteti shqiptar dhe ashtu ndodhi. Dhe pas kësaj... Erdi një ftesë për ju? Pa tjetër. Ka pasur një reagim edhe zoti Berisha, ish kryeministri, aktualisht kryetari i Partisë Demokratike, është ofendim që kreu i KMSH-s të mos ftohet në ceremoni, tha ai. Komuniteti musliman i Shqipërisë është ftuar nga pala e drejtuesve shqiptar dhe sipas vendimit që kryesia ka marrë duke vlerësuar ftesën e cila erdhi, është gjykuar që të jetë prezent myftiu i Tiranës, sepse edhe në praktikat më përpashme, pa çka se është më natyrshme normalisht dhe më e pritura që përfaqësuesi numër 1 i institucionit duhet të jetë prezent në inaugurime kryesisht kaq të mëdha dhe të rëndësishme siç ishte kjo, por ka dhe praktika të cilat komuniteti gjykon që të përfaqësohet në rang të dytë apo të tretë të përfaqësisë, sepse në raste të shumta ne përfaqësohemi në nivel kryetari, në nivel nënkryetarësh, në nivel myftish dhe në nivel antarësh kryesisë. Megjithatë nuk ishte ky rasti për shkak edhe të rëndësisë që kishte një ngjarje e tillë. Po ndërhyn politika tek çështjet fetare? Shiko, politika nuk është ndryrë në çështjet fetare. Ky thjesht është një inaugurim, është normalisht ton ngërçet që kanë bërë, janë diskutuar shumë, mund të... Cila ishte arsyeja që komuniteti apo drejtuesit, ju jeni, siç e tham që në nisje nën kryetari, pse morët këtë vendim për të përfaqësuar vetëm me myftion? Tani, ky është një vendim që i takon kryesisë, pra ftesa i është drejtuar komunitetit musliman dhe kryesia gjykon që të përfaqësohet me myftiun. Dhe kjo nuk është se ka nevojë më për shpjegime të mëtejshme, për ne e rëndësishme ishte që kjo xhami të hapi dhe ti fitohej besimtarve musliman një moment e më parë dhe për t'i dhënë një zgjidhje situatës dhe për t'treguar se komuniteti musliman i Shqipërisë ka qenë gjithmonë i hapur dhe vullnet plot që kjo xhami të fitohet besimtarve. Për ne pak rëndësi ka, edhe pse simbolika e kësaj kërkon që të jetë kryetari, por në rastet e tilla gjykohet që në të mirë të
të gjitha palve nuk kemi pse të bëhemi në pengesë, mjafton që puna të ecë përpara. Pa diskutim që fondet u dhanë nga Turqia, bëhet fjalë për rreth 30 milion euro, por prej 5 vitesh mbeti e mbyllur, një objekt kulti i përfunduar, por i pa vënë në shërbim të besimtarve musliman. Ato 5 vite të vënuar, le themi, u harruan me inaugurimin madhështor që ju bësot, dhe kjo është ajo që intereson besoj më shumë besimtarve dhe gjithë neve. Populli turk e tregoi bujarinë e tij, dhe ne si shqiptar jemi falendërues dhe do të jemi gjithmonë falendërues për këtë mirësi dhe dhuratë të çmuar që i dha popullit shqiptar. Është diskutuar shumë prej ditësh se kush do të jetë edhe drejtuesi i kësaj xhamie. Fillimisht qarkulloi emri një imami në Turqi, madje kishte një publikim në rrjetet sociale, më pas e fshiu personi, ndërkohë nga ana tjetër sot të paktën kryeministri Rama gjatë ceremonisë së inaugurimit të bëri me dije se do të jetë kryemiftiu i Tiranës, Gazment ose Bilal Teqa. Tani normalisht mund ta sqarojmë edhe për teleshikuesit, myftiu është drejtuesi i këtij institucioni, roli i muezinit nga ana tjetër, ky fundit është mësuar se do të jetë turk që ka fituar edhe një konkurs për zë të bukur gjatë këtij viti në Turqi. E qartë. Mund ta shpjegojmë pak rolin dhe peshën që kanë? Po. Atëherë komuniteti musliman në situata të natyrës së tillë ku një event apo një xhami apo kjo fakt është kompleks multifunksional, kur ka organizime të tilla me përmasa të mëdha që faktikisht nuk do të ketë vetëm shërbesën fetare, por do të ketë dhe organizime kulturore, aty do të ketë një bibliotekë, do të ketë një muze për harmoninë ndërfetare në Shqipëri, pra do të jetë edhe si një qendër, madje jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Ballkanin. Dhe organizime të tilla duan një vëmendje më të fokusuar për të qenë sa më frutdhënës. Dhe kush do ta drejtojë gjithë kompleksin? Që komuniteti ka patur historikisht është që kur ka organizime të tilla ne gjithmonë bashkëpunojmë me organizata, me fondacione, me individ të cilët janë të aftë dhe duan të kontribuojnë në lidhje me këtë fushë. Dhe në rastin konkret të kësaj xhamie është gjykuar duke marrë parasysh dhe vullnetin që tregoi pala investuese, sepse tregoi një vullnet të tillë që ne nuk duam ta mbyllim kontributin ton vetëm me ndërtimin e një xhamie, por duam të kontribuojmë edhe në vazhdimsi me projektet që do të zbatohen. Dhe nisur dhe nga praktikat e mëpërparme, ne vendosëm që drejtimi i kësaj xhamie të menaxhohet me anë të një fondacioni të përbashkët që do të quhet Fondacioni i Xhamisë Namazgjas, ku do të ketë anëtar